great. Madam Ambassador, why did you choose to come to the Interior of Basin? Well, first of all, it's a great pleasure to be in Elbasan. Para se gjithash është një kënaqësi shumë e madhe që ndodhem këtu në Elbasan. I was here a few months ago for a breast cancer awareness event, but I only spent 1 hour here. Kam qenë në Elbasan para disa muajsh për një fushat kundër kancerit të gjirit. Kam qenë vetëm për një orë këtu në qytetin tuaj. As everybody knows, this is an important week on Monday. Was it Monday or Tuesday? Monday, candidates parties submitted their candidate list. Dhe sikurse e dini, kjo javë është një javë e rëndësishme sepse ditën e hënë partitë politike kanë dorëzuar kandidatët, listën me kandidatë. And I think in the past Elbasan's candidates, the race in Elbasan has been very important. Në të shkuarën mendoj që gara në qytetin Elbasanit, në Elbasan ka qenë shumë e rëndësishme. So I thought now would be a good time to come here. Prandaj mendoja që kjo do të ishte një kohë e mirë për të ardhur këtu. To see the situation myself, to meet with leaders myself, and also to talk to people myself. Për ta parë vetë situatën, për t'u takuar vetë me udhëheqësit, me drejtuesit, por gjithashtu dhe të flisja vetë me njerëzit. Cilit ishin disa nga shqetësimet që ndritën drejtuesit politik? Let's first hear what you and what did you assure them? The United States has been very clear about what our expectations are about clean candidates. Shtetet e Bashkuara kanë qenë shumë të qarta lidhur me pritshmëritë tona për kandidatë të pastër. It's essential for political leaders to take responsibility. Është thelbësore që drejtuesit politik të marrin përgjegjësi. To ensure that their lists comply with Albanian law, that they take into consideration që të sigurojnë që listat e tyre të jenë në përputhje me ligjin shqiptar, duke marrë në konsiderat that they take into consideration the US designation, which is not made lightly. Të gjithë ato përcaktime të bëra nga Shtetet e Bashkuara, të cilat kur merren si vendime nuk merren lehtësisht. I know some people may say, yes, he is designated, but he is not convicted. Në fakt, e di që disa persona mund të thonë po, ai është i përcaktuar në bazë të ligjit të Shtetit të Bashkuar, por nuk është se është një person i dënuar. I think most people with common sense agree that that is not an evidence of innocence, it's evidence of the shortcoming of the justice system dhe, in Albania në fakt, and the need for justice reform. Në fakt, njerëzit me logjikë të thjesht do ta kuptonin që ky është një evidencë, është një fakt që tregon nuk është për shkak sepse mungojnë fakte, por për shkak sepse për shkak të boshllëqeve në ligjin shqiptar. So this is not about whether the United States likes someone or doesn't like someone. Gjithashtu kjo nuk ka lidhje nëse Shtetet e Bashkuara pëlqejnë dikë ose nuk e pëlqejnë dikë. It's about whether the Secretary of State has determined after extensive research, information and time that someone is a threat to US security, and if someone is a threat to US security, I think it's worthwhile for Albanian voters and for Albanian authorities to consider whether this person may also be a threat to your security. Dhe gjithashtu kjo ka të bëjë lidhur me faktin nëse sekretari i shtetit ka përcaktuar në bazë të ulundimeve, informacioneve që ky person përbën kërcënim për sigurinë e Shteteve të Bashkuara, ndoshta mund të përbënte dhe ka ardhur koha që votuesit shqiptar të mendojnë nëse kjo do të përbënte kërcënim edhe për ushtarin. You have declared a while ago that there was a need to stop the candidacy of Mr. Doshi, whether in Tirana or Shkodra recently. Are there similar cases also in the district of Elbasan when it comes to our three leaders of parliamentary parties such as SPDP and LSI might have presented to the Albanian citizens now on the list that have now already submitted 48 hours ago to the CC? There are three people that the U.S. Secretary of State has designated. Ka tre persona që sekretari i shtetit të Shteteve të Bashkuara ka përcaktuar. I will not carry their names in my mouth, but you can look for the record yourself. Nuk kam për të folur për emrat, për t'i përmendur emrat e tyre, pa nuk kam për të shqiptuar me gojë, por mund të shihni dhe t'i gjeni. So let me just say, kështu që më lejoni të them, are they names from Elbasan? On the list, the issue of the list. Për çështjen e listave, më lejoni të them ta. As we said earlier, the view of the United States is very clear, sikurse and I think maybe undiplomatic on my part. Sikurse kemi thënë edhe më herët, këndvështrimi i Shteteve të Bashkuara është shumë i qartë dhe ndoshta edhe jo diplomatik.
I think that parties have taken that into consideration. Mendoj që partitë kanë marrë këtë gjë në konsiderat. Not all of them, jo të gjitha, but most of them. Por pjesa më e madhe prej tyre. It's now with the Central Election Commission. And it's their job, along with the prosecutors, to vet these candidates. Tashmë këto janë me KQZ-n dhe është detyrë e tyre, por gjithashtu dhe e prokurorëve që të bëjnë shqyrtimin ose vettingun e kandidatëve. And I think we would not be surprised if some candidates are disqualified after that process. Dhe pas këtij procesi nuk është për tu habitur nëse disa prej kandidatëve mund të skualifikoheshin. But here's where the ultimate power lies. Po këtu qëndron fuqia përfundimtare. The ultimate power lies with voters. Fuqia përfundimtare qëndron tek votuesit. In a significant improvement from the past, in this election, voters will be able to choose not just the party, but the candidate. Në fakt, një përmirësim shumë i mirë nga i shkuara është fakti që votuesit do të kenë mundësinë të zgjedhin, të votojnë jo vetëm për partinë, por edhe për kandidatët e partive. I hear that vote buying is a problem in Elbasan, but not just Elbasan. Kam dëgjuar që blerja e votës është një problem në Elbasan, por jo vetëm në Elbasan. Here's what I would say to those who are attempting to buy votes. Të do t'ju thoja atyre që përpiqen të blejnë vota. You are breaking the law. Jeni duke shkelur ligjin. And you are committing a shame on your own honor. Dhe jeni duke turpëruar, duke sjell turpërim mbi nderin tuaj. For those who are being asked to sell their votes, I would say to you, atyre që kërkohet is your power, do not give up your power. Atyre që kërkohet të blihet vota, do t'ju thoja, vota juaj është pushteti juaj, prandaj mos e dorëzoni këtë. Doja ambasadore Salar do t'ia shqiptarë në gjendjen e 25 vjetë për shqiptarën e votës. Është një fenomen i njohur në Shqipëri. This is a well-known phenomenon. Yeah. So as you know, when I did an interview a month ago, sikurse jeni në DNI kur bëra një kur dhash një intervistë rreth një muaj më parë. We talked about the common practice of people taking their phones into the polling booth to take a picture and then collect their votes. Kemi folur për praktikën e zakonshme që votuesit marrin celularët e tyre në vendin e votimit në mënyrë që të fotografojnë votën e tyre. I'm glad to hear that the Election Commission has said that they will strictly enforce the prohibition of cell phones inside the polling booth. Jam gjithashtu e kënaqur që kam mësuar që KQZ-ja ka thënë që do të ndaloj kategorikisht përdorimin ose marrjen e celularëve brenda vendit të votimit. And I think it's up to election authorities to take practical measures to make it harder, not easier, to buy votes. Dhe u përket gjithashtu autoriteteve që ta bëjnë më të vështirë, jo më të lehtë, shitjen ose blerjen e votës. Zonja ambasadore, përmendët tre emra. A keni informacion për persona të tjerë që kanë probleme me ligjin dhe që janë të përfshirë në listat? I think the US position is very clear. Mendoj që pozicioni i Shteteve të Bashkuara është shumë i qartë. And our conversations with political leaders as you know are in my style very frank. Dhe sikurse jeni në DNI, bisedat e mia me udhëheqësit politik janë shumë të sinqerta, shumë troç sipas stilit tim. So I thank you very much. I wish I had more time in Elbasan. Ju falenderoj vërtet shumë, do të kisha dashur të kisha më shumë kohë në Elbasan. Tre emra janë në Elbasan. Çfarë ndodh nëse Shqipëria dhe Tirana nuk zhvillon vjedhje të mira dhe të ndershme? E humbet trenin apo nuk ka vërtet parë në tren? We will not have an embark on the train. I am confident that Albania will hold free and fair elections. That's my expectation. Që Shqipëria do të zhvillojë zgjedhje të lira dhe të ndershme, kjo është pritshmëria ime. But it doesn't mean that we can just relax. Po gjithashtu nuk do të thotë që duhet të relaksohemi, të gjithë kemi një rol për të luajtur. Including the press. Për shire dhe shpipe. Ju referuat tre emrave, për Elbasanin apo në shkallë kombëtare? Are they just about Elbasan or national level? No, no, this is all of Albania. Jo, jo, bëhet fjalë për gjithë Shqipërinë. So you can find it on the State Department website. Të gjitha këto i keni në faqen e internetit të departamentit të shtetit. Thank you so much. All right, see you next time. Faleminderit shumë. Thank you.